Veneno Canalien ka MTV. Përshëndetje të gjithëve. Deshta me e ditë mendimin e juaj. Për një rast që ka a të ndodhë. E që as vetë si jam të e ditë se qka me vepru. Jam një vajzë 21 vjeqare, edhe onë, si çdo njëri, kemi pas lidhje e krejt në rregull. Si 19 vjeqare, e kom pas lidhjen e parë, po për shkaqe familjare, nuk na kanë leju, e ajo punë u kry mas një vjetë. Qështo, e kom njoftu një djalë. Ajo është një vetë më i ri se onë. Do me thënë, tash jemi 21 onë, 20 a e. Jemi taku edhe live. Edhe kemi fol, ama diçka me zvete s'kemi pas, përveç se shoqëri. Po gjatë kësaj kohe, unë kom fillu lidhjen me një djalë tjetër. Një vjetë kanë kalu qështo me këtë djalin. Po problemi është që kjo është njëri me epizoda. Ka njëherë silet shumë mirë. E sene. Ka njëherë shumë keq. Blokon. E më shblokon. Se di parësyje. Edhe për gjithë shka mi lem fajet mu. Për naj mos marveshje. Apo. Pa mor parasysh se qka. Unë jëmë dashuru shumë në atë njëri. Nuk e kam menu kur që kam e mujt me dasht dikën si atë të parin. A mon këta, jëmë dashuru shumë. Që me mba kjo për vete, më ka ba, kur kemi fillu me kry atë punën. Shumë më ka këthy ka vete. Që ata s'po moj me hek, as prej mene. Herën e parë, kur kam shku në shtëpet të ti, a e ma ka marrë vajznin. Kur ja kom pa shkopin, jam drirë, qa që të madhë e thrash që e ka pas. Pa e pyt heq, kam fillu me jalupi pandal, më shijajke shumë. Më pas e kom marrë një qokolad të shkrirë, edhe ja kom lu shkopin me ta. Prap kam vazhdu me jalupi, qashtë me qokolad. Më pas, ajo ollë të gzogu em, edhe ka fillu me malupi zogun. Edhe aj ka marrë qokolatën dhe e ka qitë mbi zogun tem. Pastaj e lupike, prap, o qëfar knaqësia. Kur kena fillu me kryat punën, 3 orë se në ndalë, se unë jam shumë e uritur për shkak. Kam qef me kryat punën ditë e natë. E tash, problemi është që këtë tjetëri që kam folë vërë si shakë. Ta shemi në bisedë më të thellë, ta kohëm e krejtë. Ama onë si ja prastë për kur gja hala, asë nuk më ka purë, ama bisedat me këta janë krejtë familjare. Ma prezantanë familjen, shëqnin, rrethin. Gjithë qka ku delë, ku shkanë, qka banë, rjetët sociale të ti i maj onë, plus njëherë, ja kom kontrolu telefonin. Edhe kam pa bisedat në shoqnit vetë e në familje. Tu ja që fotot e mija të ju fonë, apo të pëlqen që kja që jam të folë. Shkur të shqep,
është njëri shumë serios, ndaj meja. Edhe i kom tregu me fillim që s'jam me vajzni e krejt, historin tem. Mun ka thonë, nuk më intereson e kalumja. Mun më intereson te qysh je sot e tutje. Më ka prezentu me krejt rrethin e vetë. Krejt ja di sanat. Ama problemit e unë është që s'po morë një japë rast të faktan vesh me mput, ose me fillu lidhjen normal. Se di, diqysh, po tutna, që ka me dështu, ose ka me hek për diqka. Kjo është djallë hasret, jeton veç me babë e nanë. Edhe on jam qashto, po on si kam prend, jam rrit të gjagje. Që kjo po mban mutut, se s'kam kra djatë kush me mbrojt mu. Me mdojt diqka në të ardhmen. Etiketri që e përmena, që veq e kryat punën me ta e kur gjama shumë. Kjo kanë i martum, mamate, i ka dy vajza që i mam vetë, i ka 27 vjetë, punën e mirë e gjithë shka në regull, kur se ko menu që ka me pas një lidhje me ta. Se në fillem e kom njoftë ndryshe, lejen e kom marrë të kë, tana jemi ofru këgja si shumë. Edhe ka ardhë puna, deri qito. Kë kur jemi live është krejt tjetër person, si lët mirë, full kesh, bile u shprej edhe persene ma private që egzistojnë. Për jetën e vetë personale, e gjithë shka tjetër. Ama kështo, me SMS-a e sene, është i ftohtë. Në shumicën e rasteve. Se ka njëherë është mirë, që shju thash edhe ma herët, diqysh njëri me epizoda. Aj ma jëmë dashuru keqë në ta. E ma shumë në shkopin e ti, i cili më knaqë shumë, se s'po moj mi qelë sytë dikon tjetër. Ky është shkaktar që unë s'po moj i japë shansa këti tjetëri, që gjithë shka po banë për me kanë me mu, nuk e di se qka me ba. Jam në halë, as gjumë në halë, s'po moj me bo. Tu menu e tu menu, ditë e natë, e kam në mene, du mu qmen, ju kisha lut në i këshirë, ose që kam kishi thonë me vepru në këtë rast, qka është ma e drejtë ma shumë. Faleminderit shumë para prakesht. Për të ndjekur historitë tjera, bëjeni like dhe subscribe.